Mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Një lëvizje e papritur në qeveri. Fatmir Xhafaj dha dorëheqjen si ministër i brendshëm, ndërsa kryeministri Edi Rama emëroi një njeri jo politik, Sander Leshin. Zyrtarisht nuk jepen arsye për këtë dorëheqje, ndërsa Xhafaj thotë se largimi është me vullnetin e tij. Opozita e cilëson fitore këtë largim, ndërsa Meta firmosi dekretin e shkarkimit, por ende nuk është shprehur për emërimin e ri. Dhe pas Sajmir Tahirit dhe Fatmir Xhafaj, dy figurave të rëndësishme të socialistëve që u larguan nga Ministria e Brendshme me buj, kryeministri Edi Rama emëron një general në krye të dikasterit më të rëndësishëm dhe më të shënjestruar nga opozita. Sander Leshi është zgjedhja e Ramës në këtë situatë delikate, por edhe për të ruajtur balancat brenda partisë së tij. Truri i grupit të bajrave në Shkodër është arrestuar në Spanjë, shpallur në kërkim ndërkombëtar pas aksionit që javë më parë policia zhvilloi në këtë qytet. Enver Bajrit ju gjet një pistolet dhe një sasi parash. Ai është i dënuar edhe në Itali me 6 vite e 6 muaj burg për veprat penale, organizimi i emigracionit të palishëm, shfrytëzim prostitucioni dhe falsifikim. Qytetarët shqiptar do të paguajnë 100 milion euro nga taksat për kompanitë koncesionare gjatë vitit të ardhshëm. Sipas relacionit të projekt buxheti 2019 që u miratua në mbledhjen e fundit të qeverisë, fatura e koncesioneve do të rritet me 50% krahasuar me këtë vit, për shkak të hyrjes në fuqi të 3 kontratave të reja. Një lëvizje e papritur në qeveri. Fatmir Xhafaj dha dorëheqjen si ministër i brendshëm, ndërsa kryeministri Edi Rama emëroi një njeri jo politik, generalin Sander Leshi. Zyrtarisht nuk jepen arsye për këtë dorëheqje, ndërsa Xhafaj thotë se largimi është me vullnetin e tij. Ndërkohë presidenti Meta firmosi dekretin e shkarkimit të ministrit të brendshëm, por ende nuk është shprehur për ministrin e ri. Ndjekim Anila Hoxhën. Në orën 8:25 minuta në Twitter, kryeministri Rama njoftoi dorëheqjen e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, që drejtoi ministrinë më të rëndësishme për më tepër se një vit. Së bashku me miratimin e dorëheqjes që erdhi rrufe në qiell të hapur, Rama bëri publik edhe propozimin e tij për t'ia besuar ministrinë e brendshme një generali. Pranova dorëheqjen e ministrit Xhafaj, të cilin e falenderoj për kontributin e çmuar. General Sander Leshi do të sjellë energji të reja pozitive në krye të punëve të brendshme. Traseja është e shtruar, tani duhet rritur shpejtësia dhe duhen arritur rezultate edhe më domethënëse. Edhe pse kjo lëvizje e beft vazhdon të mbetet në mister, Xhafaj falenderoi bashkëpunëtorët, çdo efektiv policie, por edhe ndërkombëtarët, që e kishin inkurajuar për të luftuar palishmëritë. Pas më shumë se një viti në krye të Ministrisë së Brendshme me vullnetin tim, i kam paraqitur kryeministrit Edi Rama dorëheqjen time si ministër i brendshëm, duke e falenderuar për besimin e dhënë me emërimin e këtë detyrë të rëndësishme. Siç duket në këtë status të shpërndar nga Ministria e Brendshme, ka një modifikim për kohën kur është dorëzuar dorëheqja. Në versionin e parë publik përmendet se dorëheqja është dorëzuar 2 ditë më parë. Ky moment përkon me kohën kur debati publik u përqendrua tek aksioni policor kundër grupit Avdylaj, gjatë të cilit u arrestuan edhe 2 ish-deputet socialist. Por në këtë fascikull dalin edhe përgjime ndaj kryebashkiakut të Durrësit, Vangjush Dako, që komunikon me antar të grupit Avdylaj. Nga ana tjetër, i çuditshëm është fakti se mbrëmjen e të premtes, ish-ministri Sajmir Tahiri njoftoi një konferencë që më pas u anullua, por në të cilën mbetet e paqartë se çfarë do të deklarohej. Pas gjithçka që ngjan se është në zhvillim e sipër, vetë ish-ministri Fatmir Xhafaj u shfaq i qeshur përpara se të hynte në takimin kortezial me bashkëpunëtorët e tij. Se dha dorëheqjen. Përshëndetje njerëz, si jeni? Si e? I buzëqeshur. Me vonesë, ka ardhi çik me vonesë. E parë që vi kaq me vonesë. Po mbas një mëngjesi shumë të këndshëm me bashkëshortat dhe me familjen time, sigurisht dhe me mbesën. Të dytët që takoj jeni ju dhe jam shumë i lumtur që ju takoj se kemi bashkëpunuar mirë, shumë mirë. Jam mirënjohës për gjithë mbështetjen edhe për çfarë kemi bërë së bashku. Faleminderit. Por pavarësisht se ish-ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj pohon se është tërhequr nga posti me vullnetin e tij, kryeministri Edi Rama shfrytëzoi një takim me elektoratin e Lushnjë, në të cilin teksa po i dorëzonte tesrën një zonje, i dërgoi një mesazh tjetër kujt. Ka dhe një gjë tjetër që kur hyn në një parti nuk i bën dot të gjitha siç i bëj përpara. Diskutojmë ne me njëri tjetrin dhe në një kështu kemi një shok që thotë unë jam njeri i lirë, jo mos si je njeri i lirë, je njeri i lirë
Ta thua ashtu ta diskutojmë këtu, po si një i lirë dash atje dhe ti gjuash me gur shtëpisë ku jemi bashkë, s'ka kuptim. Që të dalësh të gjuash me gur shtëpisë, se si e pjesë e shtëpisë. Një fitore të opozitës se ka cilësuar kreu i Partisë Demokratike dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Largimi i Fatmir Xhafës, të vetmit ministër të Brendshëm në Europë me vëllain trafikant droge, është një hap i rëndësishëm në betejën tonë për të pastruar politikën nga krimi, shkruan Basha në një postim në Facebook, duke shtuar se me Fatmir Xhafën krimi vuri nën kontroll të plot policinë dhe prokurorin. Për Bashën, largimi i tij nga posti i ministrit të Brendshëm është vetëm fillimi i shkërmoqjes bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin. Beteja për çlirimin e politikës, ekonomisë dhe shoqërisë nga krimi do të vazhdojë deri në fitore. Shqiptarët meritojnë një qeveri që punon për njerëzit, shkruan Basha. Ndërkohë, ish kryeministri Sali Berisha thotë se Rama shiti Xhafën për të shpëtuar Vangjush Dakon. Kjo e sotmja ishte një ikje vonuar e Fatmir Xhafajt si ministër i Brendshëm. Njeriu që u sulmua nga opozita që kur u propozua në këtë detyrë për shkak të së shkuarës së tij në komunizëm, arriti kulmin me akuzat për vëllain e dënuar në Itali, histori që bëri buj me audio përgjimin, por që në atë rast Xhafaj nuk u dorëhoq. Që kur u propozua si ministër i Brendshëm, Fatmir Xhafaj u kundërshtua fort nga opozita, e cila etiketoi si hetuesin e diktaturës që merrte një pozicion të rëndësishëm në qeveri. Por nisur nga angazhimi që kishte në reformën në drejtësi dhe mbështetja e ndërkombëtarëve, u duk se kjo nuk ishte pengesë. Marrëveshja e 17 majit Rama Basha e largoi atë përkohësisht për 3 muaj nga Ministria e Brendshme. Por Xhafaj u kthye në të njëjtën detyrë pas zgjedhjeve në vjeshtën e 2017-s. Që nga ajo ditë dhe deri më sot, Xhafaj ishte ministri më i atakuar i opozitës, kur kulmi arriti me historinë e audio përgjimit të vëllait të tij të dënuar në Itali. Publikimi i përgjimit të vëllait ishte një goditje e fortë për autoritetin e ministrit të Brendshëm, të paktën në planin moral. Por Fatmir Xhafa refuzoi të jepte dorëheqjen, pavarësisht kërkesave të opozitës dhe presionit nga opinioni publik. Ky ishte një vendim me faturë, jo vetëm për ish ministrin e Brendshëm, por mbi të gjitha për situatën e rendit publik në Shqipëri. Veçanërisht gjatë muajve të fundit, Shqipëria është përballur me rritjen e kriminalitetit, i cili ka kulmuar me disa ngjarje të rënda. Largimi i tij këtë të shtunë, qoftë si dorëheqja për shkak të mosmarrëveshjeve me kryeministrin, qoftë si largimi i imponuar, ishte i vonuar gjithsesi. Fatmir Xhafaj ishte ministri i fundit në Shqipëri që kishte punuar me organet e rendit dhe sigurisë në kohën e diktaturës, i cili në planin moral ishte rrëzuar që në kohën kur u zbulua historia e vëllait, Agron Xhafës, i cili sot është në burg në Itali. Ngjarja e vëllait e paralizoi punën e ministrit dhe ndoshta edhe për këtë shkak e bëri atë shumë të dobët në sytë e publikut dhe ndërkombëtarëve, e shumë të atakueshëm nga opozita dhe shtypi. Gjatë kohës së drejtimit të Fatmir Xhafës, policia u demotivua, krimi u shtua dhe grupet kriminale u forcuan. Largimi i Fatmir Xhafës nga posti i ministrit të Brendshëm rikthen normalitetin në njërin prej dikastereve më me rëndësi. Ai nuk pati kurajon të vendoste për veten të njëjtin standard që u imponoi policëve me procesin e vettingut, sipas të cilit kush ka lidhje familjare me njerëz që kanë shkelur krimin, nuk kanë vend në polici. Duket e vështirë që pas këtij largimi Fatmir Xhafaj të vazhdojë karrierën politike, por nëse e vazhdon, do të mbahet mend si njeriu që çoi vëllain në burg për të mbajtur postin e ministrit. Dhe pas Sajmir Tahirit dhe Fatmir Xhafajt, dy figurave të rëndësishme të socialistëve që u larguan nga Ministria e Brendshme me buj, kryeministri Edi Rama emëron një general në krye të dikasterit më të rëndësishëm dhe më të shënjestruar nga opozita. Sander Leshi është zgjedhja e Ramës në këtë situatë delikate, por edhe për të ruajtur balancat brenda partisë së tij. Kryeministri Rama ka propozuar presidentit të Republikës emërimin e general Sander Leshit si ministër të Brendshëm pas dorëheqjes së Fatmir Xhafës. Ish ushtarak në pension, Leshi ka mbajtur që prej vitit 2013 kur Rama erdhi në pushtet, detyrën e këshilltarit të kryeministrit për çështjet e sigurisë. Më herët karriera e tij ka qenë tërësisht dedikuar forcave të armatosura, ku si post më të lartë ka mbajtur atë të numrit 2 të ushtrisë, si zëvendës shef i shtabit të përgjithshëm, detyrën në të cilën u emërua nga ish presidenti Bamir Topi. Sander Leshi ka qenë dhe komandanti i Akademisë Ushtarake Skënderbej, ku edhe vetë ka kryer studimet e mesme të larta. Nëse vjen e tij ushtarake bie në sy trajnime të shumta në Gjermani, në po këtë shtet gjatë viteve 2003-2006, Sander Leshi ka shërbyer si atashe i mbrojtjes i Shqipërisë. Karriera e tij ushtarake u ndërprej në vitin 2013, kur me kërkesë të ministrit të mbrojtjes të kohës Arben Imami, presidenti Nishani shkarkoi nga detyra. Këtë vendim Leshi ankimoi në gjykatë ku dhe fitoi të drejtën e dëmshpërblimit,
Me ndryshimin e pushteteve, Rama e mori në kryeministri generalin, emrin e të cilit tha se kishte dëgjuar për herë të parë nga Ismail Kadare, që ja kishte propozuar për president të Republikës. General Sandri Leshi pritet të marrë një nga postet më të lakmuara qeveritare, atë të ministrit të brendshëm, dikaser për të cilin brenda Partisë Socialiste janë përplasur e vjojnë të përplasen rryma të ndryshme. Por vetë ai nuk ka angazhime politike në këtë parti dhe nuk vjen nga radhat e PS-s. E shkuara e tij ushtarake jep gati profilin e një ministri teknik, gjë që mendohet se është preferuar nga kryeministri Rama edhe për të qetësuar konfliktet e brendshme të socialistëve. Qysh një ditë më parë ishte njoftuar një konferencë për shtypje Sajmir Tahirit, por ish ministri i brendshëm nuk u shfaq para gazetarëve. Por ai ja doli të ishte lajm edhe në ditën e dorëheqjes së pasardhësit të tij. Tahiri do të rikthejë në treg Zërin e Popullit, gazetën historike të socialistëve dhe ka bërë edhe regjistrimin e biznesit në QKR. Sajmir Tahiri kishte njoftuar një konferencë për shtyp para ditën e të shtunës, të cilën më pas anulloi. Ai arriti gjithsesi të bëjë pjesë e lajmeve me informacionin ndoshta më ironik të javës. Ndonse po hetohet për pjesëmarrjen në trafikun ndërkombëtar të drogës në formën e grupit të strukturuar kriminal, ish-ministri i brendshëm ka vendosur të hapë një biznes të ri, duke u bërë pjesë e botës së medias. Akoma më interesant është emri i subjektit regjistruar prej tij në qendrën kombëtare të biznesit, i titulluar Zëri i Popullit. Dikur organ zyrtar i Partisë Socialiste, me ardhjen e Ramës në pushtet, gazeta u konsiderua si një formë komunikimi tashmë e tejkaluar dhe u mbyll. Sajmir Tahiri, që deri në momentin e largimit nga PS, ishte kreu i degës më të madhe asaj të Tiranës, duket se ka vendosur ta ringjallë Zërin e Popullit, ndonse në formën e një mediumi privat. Kjo është e paimagjinueshme. Data zyrtare e regjistrimit është 13 shtatori 2018. Kolegu Tahiri deklaron se vlera e kapitalit është 100.000 lekë të reja dhe ai është i vetmi pronar. Në objektin e aktivitetit të tij saktësohet media elektronike dhe e shkruar, duke lënë të nënkuptohet se gjasat janë që Zërin e Popullit e Sajmir Tahirit do të mund ta gjeni edhe të printuar në kioskat ku blini gazetën në mëngjes. Dalja zyrtare e Partisë Demokratike këtë të shtunë nuk ishte për Fatmir Xhafajn, por për Vangjush Dakon. Genti Strazimiri tha se kryebashkiaku i Durrësit duhet të ishte në burg, ndërsa përgjimet që sapo kanë dalë sipas tij janë vetëm fillimi për implikimin e Dakos me grupet kriminale. Partia Demokratike vjon me akuzat ndaj prokurorisë se po mbron kryetarin e Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, edhe pse ndaj tij thon demokratët është provuar me anë të përgjimeve sa i ka bler votat duke u mbështetur në bandën e Avdylajve. Gent Strazimiri thot se përgjimet e publikuara deri tani janë vetëm fillimi. Vangjush Dako pranon publikisht se në cilësinë e supermenit që njeh çdo qytetar të Durrësit me adresë dhe numër familjarësh, madje më mirë dhe më shpejt se sistemi elektronik i gjendjes civile, ka komunikuar me vetdije të plotë me përfaqësuesit e familjeve të mëdha e të fuqishme, duke ditur fare mirë që fuqia në Durrës është në duart e familjeve mafioze. Pavarësisht këtyre fakteve, prokuroria nuk e ka marrë asnjëherë në pyetje Vangjush Dakon. Kamikazet e Edi Ramës në prokurori nuk thonë kush po e mbron Vangjush Dakon nga forca e ligjit. Kush e bllokoi të njëjtën arrestimin e kryetarit të Bashkisë së Durrësit, Xhuxhin. Sipas Strazimirit, Vangjush Dako duhet të ishte në burg ashtu sikurse janë sot dy ish deputetët socialist, Arben Doka dhe Arben Çuko, të arrestuar pak ditë më parë. Ky është Top Channel. Truri i grupit të bajrave në Shkodër është arrestuar në Spanjë. I shpallur në kërkim ndërkombëtar pas aksionit që javë më parë policia zhvilloi në këtë qytet, Enver Bajrit ju gjet një pistolet dhe një sasi parash. Ai është i dënuar edhe në Itali me 6 vite e 6 muaj burg për veprat penale, organizimi e emigracionit të paligjshëm, shfrytëzim, prostitucioni dhe falsifikim. Enver Bajri, i dyshuar si drejtuesi i grupit kriminal Bajri, është ndaluar nga policia spanjolle pasi policia shqiptare kishte shpallur në kërkim ndërkombëtar. Enver Bajri dyshohet se është drejtuesi i grupit kriminal Bajri, që ishte aktiv kryesisht në zonën e Shkodrës dhe u godit disa javë më parë nga policia e shtetit. Enver Bajri u ndalua në San Juan Alicante të Spanjës. Policia e shtetit ishte në gjurmim të tij dhe në bashkëpunim me agjencitë e huaja ligjzbatuese arritën arrestimin e tij. Bajrit në momentin e ndalimit ju gjet një armë pistolet që e mbante pa leje dhe rreth 9.000 euro. Enver Bajri është dënuar edhe në Itali me 6.6 vite burg për veprat penale të organizimit të emigracionit paligjshëm, shfrytëzim, prostitucioni dhe falsifikim. Grupi Bajri u godit nga policia e shtetit dhe 11 persona u arrestuan.
Ky grup kriminal në bashkëpunim edhe me grupe të tjera brenda dhe jashtë Shqipërisë dyshohet se trafikonin lëndë të forta narkotike në Evropë dhe paratë e fituara nga ky aktivitet i investonin brenda vendit. E provuar sipas prokurorisë është edhe akuza për 2 vrasje. Mes të arrestuarve është edhe ish portieri Armir Grimaj. Ai dyshohet për trukimin e ndeshjes Vllaznia Tërbuni, një ndeshje e zhvilluar në muajin maj dhe mbyllur me rezultatin 2-1. Nga ana tjetër, prokuroria po heton edhe për pastrim parash, një vepër që ka dyshime se kryhej përmes fajdeve. Në nënhetim pasuror janë edhe pasuritë të dyshuarve, mes të cilave dhe 2 biznese. Qytetarët shqiptar do të paguajnë 100 milion euro nga taksat për kompanitë koncesionare gjatë vitit të ardhshëm. Sipas relacionit të projekt buxhetit 2019 që u miratua në mbledhjen e fundit të qeverisë, fatura e koncesionave do të rritet me 50% krahasuar me këtë vit, për shkak të hyrjes në fuqi të 3 kontratave të reja. Ato janë rruga e Arbrit, koncesioni i laboratorëve dhe mirëmbajtja e rrugës Durrës-Kukës. Qeveria do të paguajë 12.7 miliard lek ose 100 milion euro për koncesionet gjatë vitit të ardhshëm. Shifra është bërë publike në relacionin e projekt buxhetit të vitit 2019. Aktualisht qeveria paguan 8 kontrata koncesionare nga buxheti me një vlerë totale prej 8.5 miliard lekësh. Për vitin e ardhshëm fatura e koncesioneve rritet me 4.2 miliard lek ose 49.5% krahasuar me këtë vit, për shkak të hyrjes në fuqi të 3 kontratave të reja që janë rruga e Arbrit, koncesioni laboratorëve dhe mirëmbajtja e rrugës Durrës-Kukës. Sipas tabelave të buxhetit, për rrugën e Arbrit qeveria do të paguajë 2.6 miliard lek gjatë vitit të ardhshëm. Për koncesionin laboratorëve shuma e parashikuar është 886 milion lek, ndërsa kontrata e tretë, ajo e mirëmbajtjes së rrugës Durrës-Kukës, do të paguhet 681 milion lek. Kjo shifër është pjesa që paguhet nga buxheti si kompensim për trafikun minimal të automjeteve që qeveria i ka garantuar koncesionarit privat në rrugën Durrës-Kukës. Së bashku me 3 kontratat e reja që nisin të paguhen vitin e ardhshëm, numri total i koncesionarëve që paguhen nga buxheti i shtetit arrin në 11 kontrata, ndërsa vlera totale e pagesës shkon në 12.7 miliard lek. Kjo shifër është e barabartë me 3% të ardhurave totale të buxhetit, ndërkohë që në ligj parlamenti i ka dhënë të drejtë qeverisë të shpenzojë për koncesionet deri në 5% të ardhurave totale buxhetore. Megjithatë, pagesat për koncesionet pritet të rriten sërish pas vitit të ardhshëm, për shkak të hyrjes në fuqi të kontratave të reja, si rruga Thuman Kashar, ajo Milot Baldren, aksi Orikum Dukat, si dhe koncesioni i shkollave të Tiranës. Në turin e takimeve jashtë Tiranës, Edi Rama sot u fokusua tek ligji që parlamenti miratoi këtë të ente për mbylljen e Kumarit. Ai ktheu përgjigje dhe akuzave të opozitës. Me gratë e lushnjës, Edi Rama foli gjatë për bastet dhe ligjin e miratuar të enten e kaluar, që parashikon mbylljen e këtij aktiviteti më 1 janar në të gjithë vendin. Kryeministri replikoi edhe me opozitën, që akuzon se loret e fatit u shtuan gjatë qeverisjes së tij. Dhe vërteta është që pikat e basteve u formalizuan dhe janë më pak se ç'ishin kur ne filluam betejën kundër informalitetit me atë operacionin fundi marrëzisë. Nuk u shtuan, po u formalizuan. Rivalve Rama u la takim në zgjedhje, duke u shprehur i bindur se nuk mund ta mposhtin. E kanë zgjedhur rrugën e vetëshkatrimit. Këtë herë kur të shkojmë në zgjedhje, më në fund do ta kuptojnë që janë vetëm duke u thelluar në rrugën e vetëshkatrimit nga zgjedhja në zgjedhje, janë të humbur me ne, nuk kanë shans të na mundin. Për një gjë theksoi se nuk kanë ndërmend t'i fal akuzat për shpifje. Do të kenë gjyqe të panumërta për shpifje, të panumërta. Do të rrinë në përdyert e gjyqeve për një kohë gjatë dhe do japin lekët kokër në kokër për çdo shpifje. Erion Braçë, i cili nga parlamenti të enten tregoi si ishin kërcënuar deputetët socialistë, këtë herë kishte një merak me analistët. Janë këta analistë mëdhenj që thonë që kjo nisëm ka natyrë populiste. Një pjesë e tyre janë dhe bixhozgjinj. T'ja u them hapur këtë gjë. Janë prekur drejt për drejt. Duam që 700 milion euro të kthehen për familjet tuaja. Jo për në xhepat, jo në xhepat e një grushti të vogël njerëzish që kontrollojnë bixhozin këtë vend. Nuk ka monopol të kërkujt. Do ketë vetëm një monopol shtetit dhe kaq dhe mbaron. Braçë theksoi se që nga njëjtja kanë qenë të shumta mesazhet mbështetëse që ai dhe socialistët e tjerë kanë marrë për këtë vendim.
24 vite më parë pika kufitare në Gjirokastër u sulmua nga persona të armatosur që vinin nga Greqia. Ngjarja u mor përsipër nga fronti për çlirimin e Vorjo Epirit. Sot, gati çerek shekulli më pas, gjurmë shqiptare sjell pas këtij edicioni lajmesh fakte, dokumenta dhe të vërteta tronditëse. Është 10 prilli i vitit 1994, ora 2:30 pas mesnate. Një pikë kufitare në Gjirokastër sulmohet nga njerëz të armatosur të ardhur nga Greqia. Thoshi, jam u të Albania. Masim shtuam në kufi që aty ata ishin në dilemë ta vrasin, mos ta vrasin. Sulmi ku mbeti i vrar kapiteni i parë Fatmir Sheu, ushtari Arsen Gjini dhe u plagosën disa ushtarë të tjerë u mor përsipër nga Mavi, fronti për çlirimin e Vorjo Epirit. Ajo çfarë na del në Mavi shfaqet her pas here si fantazëm. Çfarë fshihej pas kësaj ngjarje? Përse u sulmua posta kufitare shqiptare? A kishte një plan për autonomi të të ashtu quajturit nga ekstremistët grek Vorjo Epir? Për ne kjo është zona e Vorjo Epirit. Ne këtë njohim. Ne këtë kërkojmë. Fakte edhe dokumenta të vërteta tronditëse. Përse për këtë masakër nuk ka të dënuar? Sonte në mbrëmje në 20:10 minuta, në ciklin Gjurmë shqiptare të gazetarit Marin Mema. Masakra e Peshkëpis nga Marin Mema. Sonte ora 20:10 në Top Channel. Tetori nuk është vetëm muaj i sensibilizimit për kancerin e gjirit, por edhe i solidaritetit me ato që janë prekur. Ndaj sot, gra dhe vajza adhuruan flokët e tyre për të bërë paruke për pacientet e prekura nga kjo sëmundje. Ndjekim Alma Demiraj. Është vetëm 17 vjeç dhe si çdo vajzë kësaj moshe i dëshiron flokët e gjata, por Drita Lapi ka vendosur t'i pres flokët e saj për gratë me kancer gjiri, të cilat pasi nënshtrohen trajtimit me kimioterapi, pësojnë rënje të flokëve. Kam rreth 2 vite që i ris flokët dhe kam menduar përgjatë vitit të fundit që t'i dhuroja për gratë me kancerin e gjirit. Sa ke vendosur që t'i presësh flokët? Tani për momentin i kam deri në gjatësinë e mesit dhe kam vendosur t'i pres deri te shpatullat. Besoj se do jetë mjaftueshme për të krijuar një paruke. Përveç vuajtjes, sëmundja e rëndit dëmton edhe psikologjikisht gratë. Ndryshimi i pamjes së jashtme i bën ato të ndihen edhe më pesimiste. Të vjen keq që po i pres flokët? Jo, as pak. Më ndjen dije mirë që po i pres, sidomos për këtë kohë. Kjo është hera e tretë që gra dhe vajza u vinë në ndihmë pacientëve me kancer gjiri duke dhuruar flokët e tyre. Ndoshta paruket nuk do i zgjidhin punë, por do ja ndryshojnë buzëqeshjen, do ja ndryshojnë lumturinë. Edhe jam shumë e sigurt që edhe psikologjinë, sepse vetëm kur e ke vetë dhe përjeton vetë, e di se çfarë kalon edhe se sa shumë të mundon ajo pjesa e flokëve. Muaji tetor është muaji i sensibilizimit të gjitha grave për kontrolle të vazhdueshme dhe jo vetëm, pasi edhe ato që janë prekur nga kjo sëmundje duhet të gjejnë forcë për ta sfiduar. Unë besoj jam një dëshmitare e kësaj betejë prej 10 vitesh, pavarësisht se kam kaluar fazën e parë, më është rikthyer. Aktualisht ka goditur kockat, por kjo nuk e ndal akoma luftën time. Dëshira për të jetuar më jep forcë. Të paktën 8 persona u vranë gjatë një sulmi në një sinagogë të Pensilvanisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Policia e arrestoi autorin ndërsa vjojnë hetimet për ngjarjen e rëndë. Një njeri i armatosur ka hyrë në një sinagogë në qytetin Pittsburgh të shtetit Pensilvania dhe ka shtënë me armë zjarri. Shërbimet emergjente arritën në sinagogën e kongregacionit të pemës së jetës rreth orës 10 të mëngjesit sipas raporteve. Deri tani numërohen 4 të vrarë dhe 12 të plagosur sipas dhënësit të departamentit të policisë së Pittsburghut. Sipas faqes zyrtare të sinagogës, në momentin e krimit, brenda saj ka qenë duke u mbajtur një ligjërim fetar. Autori i vrasjeve thuhet se ka bërë edhe komente raciste. Pamja tregon një prani të dëndur të forcave të rendit në lagjen e Pittsburgh Squirrel Hill. Sipas raportimeve të fundit, njeriu që ka hapur zjarr brenda sinagogës është arrestuar. Nga raportimet e policisë mbi pamjen e tij, ai është përshkruar me ngjyrë lëkure të bardhë dhe me mjekër të dëndur. Policët po vazhdojnë të kërkojnë njerëzit e trembur të fshehur në zonën rreth sinagogës. Në këtë vepër kriminale kanë mbetur të plagosur gjithashtu edhe 3 oficerë të policisë. Presidenti Donald Trump nëpërmjet një postimi në Twitter u ka këshilluar banorëve të zonës që të qëndrojnë në zona të sigurta.
Magna Carta, një nga dokumentet më të rëndësishëm të historisë Britanisë së Madhe, u tentua që të vjedhej. Policia e arrestoi 45 vjeçarin që tentoi vjedhje në katedralen e famshme. Qyteti i vogël britanik i Salisbury trembeu kohë më parë vëmendjen e botës për shkak të hetimit ndërkombëtar mbi helmimin e agentit rus Sergej Skripal me Novichok. Tani emri i tij lakohet sërish në mediat e huaja, por për një arsye krejt tjetër. Një 45 vjeçar ka përfunduar në pranga sepse u përpoq të vidhte kopjen e Magna Cartës që mbahet në katedralen e famshme të qytetit. Dokumenti 803 vjeçar konsiderohet si një ndër më të rëndësishmit në histori. Burri i theu kutinë e xhamit që e mbante dhe tentoi ta nxirrte prej andej. Karta e të drejtave të njerëzit ka qenë një marrëveshje paqeje që synonte frenimin e rebelimit kundër mbretit John në vitin 1215, duke i dhënë jetë një alternative tjetër përveç asaj të qeverisjes me pushtet absolut. Praktikisht ai është dokumenti i parë që e vendos me shkrim se askush, përfshirë këtu dhe vetë mbretin, nuk qëndron mbi ligjin. Karta parashikonte po ashtu të drejtat për një gjyq të ndershëm. Kopja e gjendur në katedralen e Salisburyt është një prej 4 të tillave që ekzistojnë sot. Magna Carta besohet të ketë frymzuar një sër dokumentesh, përfshirë dhe Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara. Dy ndeshjet e para të javës së 10 të Superligës, flamurtarit e Uta dhe Tirana Partizani u mbyllën në barazim 1-1. Me nga një pikë të fituar dhe me një barazim të mërzitshëm që nuk ju përgjigje entuziazmit të tifozëve, Kamza dhe Tirana nuk e ndryshuan diferencën mes tyre dhe as e përmirësuan në renditjen e kategorisë superiore. Bardheblut e impenjuar në periferinë e kryeqytetit nuk arritën as këtë ndeshje të japin gëzimin e parë trajnerit të ri Ardi Mema. Fraksioni i parë i lojës rezervoi shumë pak raste, ndërsa pas pushimit loja u ngrit disi, por jo në nivelin e pritshëm. Tirana mori e përsin me një gol të sulmuesit Yunus Sentamu, pasi futbollisti nga Uganda u tregua javë të kapitalizoi në rrjet asistin e Grecës, por kjo i shërbeu vendasve për të zgjuar dhe japonezi Fukui barazoi rezultatin pas vetëm 5 minutash. Sulmuesi aziatik ndëshkroi ish ekipin e tij duke shfrytzuar zhvillimet e një goditje dënimi që gjetën të papërgatitur prapavijën bardheblu. 9 pikë për Tiranën dhe 8 për Kamzën pas 10 ndeshjesh. Me të njëjta shifra përfundoi edhe betejë e Vlorës mes flamurtarit dhe Teutës, derbi bregdetar që në fërshëllimin finale të arbitrit certifikoi nga 1 pikë për secilin. Një skemë e bukur e finalizuar nga sulmuesi Danilo Alves i dha vendasve e përsin, por skuadra e trajnerit Daja nuk diti ta menaxhoi, madje e shpërdoroi para pushimit. Teuta arriti të barazoi me një goditje dënimi nën mur, veprim që befasoi portierin Koliçi. Në fraksionin e dytë flamurtari kërkoi golin e suksesit, që mund t'i jepte përkohësisht vendin e dytë, por pa sukses. Kur kanë mbetur edhe pak më shumë se 2 muaj që të mbyllet viti i Gjergj Kastrioti Skënderbeut, diaspora shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i propozon Tiranës dhe Prishtinës zyrtare që heroi të shpallet atë i kombit shqiptar. Këshilli organizativ i simpoziumit shkencor Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Michigan i përbër nga përfaqësuesit të shoqatave atdhetare si Shoqata Malësia e Madhe dhe Federata Panshqiptare Vatra, intelektual dhe qendra fetare në Michigan si Kisha Katolike e Shëmpalit apo Teqja Bektashiane, i propozon instancave më të larta të shteteve të Republikës së Shqipërisë dhe të Kosovës shpalljen me ligj të heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeut, ati i kombit shqiptar. Dokumenti është propozuar dhe postuar në të gjitha instancat e hierarkisë shtetërore të Shqipërisë dhe Kosovës. Ideja e këtij propozimi lindi në fazat përmbyllëse të simpoziumit shkencor mbajtur në Michigan janar të këtij viti. Në deklarat, antarët e komisionit shprehen se dhënia e këtij titulli do të shërbente si një mesazh i fortë dhe i guximshëm për bashkësinë europiane, se orientimi gjithdimensional i shqiptarëve është Evropa, se shqiptarët janë pasardhësit e Skënderbeut, i cili luftën e tij të drejtë ja kushtoi jo vetëm çlirimit të viseve arpënore, por edhe mbrojtjes së civilizimit e hershëm evropian. Si rjedhoi, identifikimi ynë si Skënderbegas do të kthehej në një vlerë të shtuar dhe faktor emancipues për vetë komunitetin evropian. Me një argument historik të përgatitur nga historiani i njohur profesor doktor Yahya Drançolli dhe pas një mbështetjeje nga elita intelektuale dhe biznesmen të shuar të diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanada, komisioni shprehet se dhënia e këtij titulli përbën një akt të lartë vlerësimi, civilizimi dhe qytetaria, për të cilin kemi nevojë ne shqiptarët si komb, dhe më së shumti e meriton figura e pavdekshme e Skënderbeut në përmbyllje të 550 vjetorit të vdekjes së tij.
Në orën 3 të mëngjesit të së dielës rikthehet ora diellore. Akrepat kthehen një orë pas, që do të thotë se do të flem një orë më shumë. Ndryshimi i orës ndodh 2 herë në vit, verë dhe dimër, e kjo ndodh në javën e fundit të marsit dhe javën e fundit të tetorit. Ajo që njihet ndryshe edhe si ora dimrore përbën një moment të shkurtër sfide për orën tonë biologjike, që duhet të përshtatet me rutinën e re, por kjo gjë nuk zgjat shumë. Ndryshimi i orës ka nisur të aplikohet për herë të parë në vitet 1900 dhe erdhi si propozim për të kursyer energjinë, duke i shtuar ditës një orë më tepër në ndryshimin e orës në të dielën e fundit të marsit. Ishte gjithçka për edicionin e mbrëmjes në Top Channel. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë me Ropafshi.